Policia e shtetit tashme do të ketë në dispozicion një regjistër kombëtar të armëve, të dhëna për palë të treta apo të sekuestruara në ngjarje të ndryshme nga strukturat e antikrimit. Kjo për drejtorin e përgjithshëm të policisë Aki Çako, nënkupton një teknologji bashkëkohore dhe një forcim të regjistrit kombëtar. Krimi i këtij regjistri në policinë e shtetit pritet të ketë ndikim të rëndësishëm në hetimin apo zbardhjen e ngjarjeve të ndryshme kriminale në vend. Ky sistem pritet të vijë në ndihmë sistemit të krahasimit të gjurmëve të armëve, i cili administrohet tashmë nga Instituti i Policisë Shkencore. Në këtë kuadër, PNUD dhe Bashkimi Evropian dhuruan pajisje kompjuterike me vlerë 182.000 euro pas një bashkëpunimi të OKB-s me PNUD-in dhe Ministrinë e Brendshme. Në ceremoninë e mbajtur në ambientin e drejtorisë së policisë së shtetit, Çako falenderoi përfaqësuesit e organizatave dhe theksoi se policia e shtetit do të vazhdojë të ketë një bashkëpunim të shkëlqyer me partnerët ndërkombëtar.